Jemi rikthyer në studio. Edicioni i lajmeve sot në Syri.net u shtyt disa minuta për shkak të protestës së organizuar nga shoqëria civile përpara kryeministrisë me moton kundër dhunës shtetërore ndaj gruas. Një nga aktivistë shoqërisë civile, sociolog të njohur Ergys Mërtiri, unë kam studio për të folur rreth kësaj proteste. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju. E përcollëm fjalën tuaj. Ju përcolloj sepse ishit nga të paktat, mos themi vetmi, ndoshta edhe Fox News-i që e transmetuan live protestën. Dhe kjo do të thotë shumë. Televizionet më dha kombëtare që të cilat kanë reklama, kanë dhe një prestigj që duhet ta mbrojnë të madh sepse kanë emra të mëdhenj, nuk vinë të pasqyrojnë një protestë e cila do të thënë që janë të rralla në këtë vend. Kjo është një dramë e vërtetë që tregon se çfarë lloj kapje ka ky shtet në gjithë këtë sektor. Kapje rrugës apo nuk e kanë gjykuar të rëndësishme protestën. Mundet të mendoj, nuk e di kryeredaktorët aty të televizionit, ishin pak njerëz. Para nuk kishin dash pak në gjykimin tim, domethënë un kam parë protesta shumë të vogla që janë transmetuar edhe me pak njerëz. Liqin ne kemi një përvojë të gjatë ku protesta edhe me 5 veta janë shfaqur, qoftë edhe për çështje periferike, ku diun si drejta minatorë ose të tjerë. Jo, kjo çështje që e cila ishte kishte sensitivitet të lartë dhe për më tepër që ishte një protestë organizuar nga shoqëria civile, nuk kurse ishin protesta partish që themi që janë ato mitingjet e mbushura për ku diun në me militant. Gjithsesi, sado që të jetë, një protestë duhet transmetuar. Ideja e tipit të unë mendoj se shefi mendon dhe unë nuk po e transmetoj këtë gjën, apo një urdhër i qartë që për të bërë blokadë kësaj proteste. Besoj se është kështu. Kjo gjë ka kohë që është, nuk është vetëm sot. Protesta, unë jam përdit të teatri dhe shopë që aty nuk ka kamera, duhet që të vinë dhe të transmitojnë. Dhe kjo bëhet e qëllimshme, pra duhet dihet orientimi politik dhe tashmë direktivat janë marë dhe nuk ka njërës cilët, pra pronar medjës cilët kanë kurajën të thyen urdrin. Sepsa dhe dinë shumë njëshin, qëpse duhet transmitojnë, do t'ju vi një të reqe veshi, dhe në qëpse kjo ri përsëritet, mund të ketë pasoja mbi bizneset e pronarve, ku di unë, më dhënë, gjëra cilat i di vetë më mirë, sepse duhet t'jesh brënda pazarë në shtyre që t'i kuptosh ta mamë se qëfar bëjnë, por qoftë dhe nga jashtë duket kjo punë bie erë, nuk ka sesi. E thënë në këtë mënyrë, nuk janë vetëm gratë që dhunohen në këtë vënd, dhe arsyeja për cilën ju kishit dalë protest. Edhe media dhunohet, e thënë në këtë formë. Pa tjetër që po, media është dhunuar, përfërsi se vetë pronarë me dëshirën e tyre bëjnë në këtë lojë, por është se jo më kotë gazetarë shesin profesionalizmin e tyre për të mbajtur anën e pushtetit, në momentit pra që ti je detyruar të bësh kompromiset të tila në këto nivele profesionale, vetëm pra të dëmtosh e në të vetëm për të shërbyrë qeverisë, të rgonë se qëfar loj varsi e keti nga pushteti, sepse as kush se bënë me dëshirë këtë. Ti ishë bindur që, gjanën ti e di më mirë, sepse punon media që cilës do media qoftë, edhe në qoftë se qeveria është e mirë, i intereson tjetë opozitare, sepse është në natyrën e medias tjetë opozitare, e pare dhe dyta është në natyrën e publiku që të kërkoj opozitarizmin, të ndjek opozitarizmin. Ka media cilët kanë shumë pak investime këtu, si qeni ju dhe faksi, por ama audiencen e keni të madhe pikërisht pëse jeni opozitare. Si ka mundësi që një media sakrifikon audiencen e vetë, gjëja kryesore për cilën ajo është në treg, vetëm për të shërbyrë qeverisë. Këtu mirë filti të regon që këtu ka pazare. Nuk ka rësit tjetër pëse ndodhë kjo. Rikthejmë protestës, ju bëtë një ndarje në filim të fjales tuaj, se çështja për cilën protestojmë është politike dhe jo partijake, por ama është politike, në sensin dhe në kuptimin që përderisa i përfshirë në këtë skandal është djali një deputetit Parti Socialiste, deputetit del në mbrojtjet të të birit, grupi parlamentar i Parti Socialiste i drejtuar nga Zoti Balla heshtin dhe kryeministri i mbron, pra prandaj është në suazën politike e gjithë ngjarja? Po, këta, duke qenë se duan të prodhojnë tymnaj gjithë ndeje, prodhojnë dhe terma të çuditshëm mbi politikën dhe aktivizmin për të shuar ose për të demotivuar njërës të dalin protest. Çdo protest e drejtuar kundër qeverisë është mirëfillje politike, kjo s'ka kuptim të ndryshe. Kjo protest ishte kundër qeverisë, kundra mekanizmave që një grup pushtetarësh përdor për të mbajtur pushtetin në zonat ku do. Edhe nuk bën sens që të protestohet ndaj OJQ-ve bie. Ndaj kujt protestojnë? Ndaj kriminalit që vret, domethënë ndaj kriminalit që vret ka ligje që veprojnë dhe fusin në burg. Kjo është, domethënë nuk ka ose që rre që ku diun, nuk ka kuptimi proteste drejtuar ndaj individëve pa pushtet. Protestat bëhen ndaj njerëzve të cilët kanë pushtet dhe abuzojnë pushtetin e tyre. Kjo është protestë e mirëfillje politike, por kjo nuk është protestë partijake. Dhe departijakizimin e një proteste nuk duhet të ngatrojmë me politizimin. Çdo protestë e drejtuar ndaj një padrejtie që qeveria bën, është një protestë politike. E para, e dyta,
çfarë, pse do të kompleksohen njerëzit nga të qenit politik? Të qenit politik nuk do të thosë po kërkon pushtetin. Ne po kërkojmë që drejtësia të vjetë në vend. Askush nesh nuk merr pjesë në një paktën shumica e njerëzve që ishin në atë protestë sot, mendoj përshtim shumë të vogël, nuk kadrojnë në ndonjë parti, nuk kanë dalë të kërkojnë vota elektoratit, pra nuk kanë, themi, interesa drejt për drejta të lidhura me ndonjë parti në pushtet apo jo në pushtet. Atëherë, por edhe një paqen që më intereson mua kjo, kauza për cilën dalim është e drejtë. Ne duhet të mbrojmë dignitetin e qytetarëve, të mbrojmë jetën e qytetarëve dhe të mbrojmë mbi të gjitha shtetin. Pra ne këtu jemi për ta mbrojtur shtetin, nuk jemi për, më thonë, themi reagim politik anti-shtet ose ku diun. Ne jemi sepse shteti është i kërcënuar më shumë se nga kushdo tjetër nga vetë kryeministri dhe njerëzit me të cilën ai ushtron pushtetin. Pra shteti është kërcënuar nga pushteti. Dhe ne jemi këtu kundra pushtetit për të mbrojtur shtetin. Të njëjtën gjë i tha dhe Zoti Rama qytetarëve kur mori pushtetin 2013, do të bëjmë shtet. Nuk ja dolim këto 5 vite? Ai nuk bëri shtet, ai shtetin po e përdor, nuk po e bën. Shtetin ekzistues, atë shtet që ishte, ashtu me shumë njëmi probleme siç ka qenë, tani ai sigurisht çdo politike përdor shtetin, nuk mund të themi që nuk e përdor. Por ky po e përdor për interesa totalisht të tilla që s'ka ndodhur ndonjëherë më parë. Ky po e përdor për interesa njerëzve të cilët janë lidhur me krimin organizuar, të cilët janë lidhur me, ku diun, me banda, me njerëz të cilët ecin nëpër rrugët e qytetit me armë. Dhe po e përdor këtë shtet jo vetëm për të mbrojtur këta njerëz, për të mos i kapur, pra, por edhe për të mbrojtur kur ata bëjnë vepra të cilat bëjnë muqje, do të thonë, bëjnë vepra të cilat ju bien qafë qytetarëve. Dhe përveç kësaj, dhe në momentin kur bëhet publike kjo, e përdor shtetin për të shuar puçën e qelbit që plas në media dhe për të madje për të sulmuar ata të cilët i denoncojnë këto vepra. Dje kryeministri doli dhe u shpreh me tone radikale të ashpra kundër oficerit policisë i cili denoncoi ngjarjen, duke thënë që ne do të ndjekim këmba këmbës atë horë. E konsideroi dhe kjo qasje e kryeministrit dhe rastin Zagani, oficeri që denoncoi po është e njëjta gjë. Historia përsëritet këtu dhe ne vazhdojmë me të. Sërish edhe rasti Nuhu e ka marrë personale kryeministri me dy oficerë të policisë. Është qasje një shtetari kjo, nuk do ishte më mirë të distancohej dhe ka institucione që veprojnë këtë rast? Kjo është qasje tipike njeriu që e ndjen veten shteti. Do të thonë që nuk kupton që vetë është një instrument i shtetit. Ai kupton shumë mirë, por nuk do ta kuptoj. Kjo është qasje tipike e njeriu i cili e identifikon, pra në kohën e vjetër, shumë kishim identifikimin e shtetit me partinë dhe identifikimin e partisë me njëri vetëm, dhe këtu ndodhte njëta gjë. Këtu shteti identifikohet me një band tashmë, jo me një parti, sepse në gjykimin tim Partia Socialiste nuk identifikohet dot plotësisht me këtë band që udhëheq, nuk është pushteti i tërë i Partisë Socialiste këy, por është një grup i banditësh aty dhe është një kryetar kapo i cili thotë unë jam shteti dhe unë drejtori gjë. Po ky njeri kur nuk i levertis thotë që nuk arrestoi njerëz, arreston prokuroria, siç tha një ditë më parë. Dhe nga ana tjetër thotë do të qenim këmbë këmbës. Tani më fal, e para punës njëri ti duhet presësh edhe prokurorin se ndoshta ky njeri ka thënë drejtën. Po. Qofse ti e pret prokurorin dhe nuk arreston ti njerëz, pra thua që kjo, pra kemi ndarje pushtetësh në këtë mes, atëherë lëre prokurorin të hetoj, siç është përthetuar, dhe të gjej nëse ky njeri ka thënë apo s'ka thënë drejtën. Por ajo çfarë shohim ne, shohim që gjithçka, të gjithë instrumentat këtu, qoftë edhe prokuroria që duhet të jetë institucion i pavarur, edhe gjithë instancat e tjera janë aty për të penguar hetimet. Qytetërisht dalin dhe zbardhen në mënyrë urgjente, po zbardhen në mënyrë urgjente çështje të cilat çojnë ujë në favor në mullirin e qeverisë dhe shtyhen prova të cilat mund të merren fare kollaj, siç janë tabulatet apo gjëra të tilla, dhe shtyhen dhe nuk zbardhen, nuk i ofrohen publikut, ndërkohë që kur ato i mund të çojnë ujë në të kundërt të mullirit të qeverisë. Ergjys rasti Gjisela Malokut e përmbledhur me pak fjalë. Përveç se një skandal, çfarë është për ju? Ai nuk është thjesht një skandal, ai është një skandal që është një tregues ose një letër lakmus që tregon nivelin e kalbes së shtetit, një, por edhe nivelin e kapjes së tij nga banda të cilat ndryshe nga shteti janë shumë të shëndetshme nga ana veprimtarisë tyre. Kjo tregon që nuk është problemi tek një njerëz i cili dhunohet, sepse kudo në botë mund të ketë njerëz që dhunohen, ndoshta dhe i shpëtojnë në një mënyrë apo një tjetër situatave përballë policisë. Por njëri i cili me këmbgulje denoncon, e tërheq denoncimin, denoncon prapë, e tërheq prapë denoncimin, dhe ndërkohë që janë njësër halkash të cilat vjen në djenit të çështjes, nga vetë e dëmtuara,
pastaj nga oficeri i policisë, duke shkuar deri tek drejtori i përgjithshëm të policisë, deri tek kryeministri, dhe këtu asgjë nuk ka vepruar deri në momentin që ai detyrohet të ikë nga ky vend për të mbrojtur familjen e tij. Këtu tregon tashmë që ky shtet nuk është thjesht më i kalbur dhe i paafër të kapë kriminalitetin. Sepse kishte edhe kërcënimi i bërë nga nibrit e deputetit brenda 24 orëve do të zhdukim nëse sepse krimi është efikas. Sepse ne vendosim dhe bëjmë ligjin në zonën tonë dhe nuk është policia ajo që mund të të mbrojë. Nuk para kena hyrë në territor dhe po na hyn në hak në gjykimin e hakut të tyre. Më fal, pyetja shtrohet, a nuk mundet dot të themi prokuria me gjithë policinë e tjerë nëse kjo çështje duam pra që të zbardhen, që brenda ditës dërgonte urdhër arreste ose urdhër kontrolli dhe të gjithë personat e implikuar në këtë çështje të ushtrohesh kontrollit dhe të zbulosh kanë apo se kanë ardhur pika pa një normal gjë më e thjeshtë. Të gjithë thonë dhe vetë ata thonë pra siç e pohoi dhe zoti Numu, të gjithë dinin që ata shëtisin me armë në qytet. A nuk e zbulon dot këtë? Ka që vështirë ti sekuestrosh armët para tyre? E dyta, ku i ke tabulat dhe telefonat e tyre njerëzve? E treta, ku i ke themi predispozitën që deputeti zonës ti hapur nga hetimeve, ti kontrollon aty telefonat, të shihen gjitha lëvizjet që i ka bërë, të zbardhin të gjithë kamerat. Unë shoh që kjo nuk është bërë. Këtu prokuria, institucionet hetimore, të gjithë madje edhe kontrolli i brendshëm i policisë së shtetit po interesohen të gërmohen nëpër prova dhe të ndërtojnë alibinë e tyre me aq prova sa mundet për të prodhuar një meraku i parë ishte për të përjashtuar nga kjo histori kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, zoti Mballa. Sigurisht ajo është duke kërkuar. Ajo është e para, por ajo nuk është vetëm ajo, sepse ata po mbrojnë gjithashtu vetë deputetin. Zoti Rama sot thotë që kriminali do dënohet nëse prokuria dënon. Më fal, por deputeti jot nuk është gjithashtu pjesëmarrës në krim nëse mbron një kriminal? Sepse jati i agresorit haptas ka dalë dhe me intervista përveç ndërhyrjeve të tij në polici, po të paktën në intervista publike ka dalë dhe ka dhënë ka sqaruar, themi thojza, ngjarjen në funksion të birit të tij, patjetër që është familjar dhe ka patjetër si çdo prind ka dhimbësirin ndaj fëmijës vet. Por përfshirja e tij sigurisht që përbën një shkelje ligjore, aq më tepër kur ti je deputet. Dhe e lëmë prokurim, vetë një parti politike cila është pushtet, një parti e madhe politike, a nuk ndjen përgjegjësi për balë të elektoratit, dhe a nuk ndjen nevojën që të zbartët vërtet dhe të paktën të kryoj një distancim nga deputeti cili është i përfshirë në një çështje kaq tërturshme për një parti politike, pra me një forcë politike që u dhejë vëndin. Këtu nuk ka, dhe më thënë nuk ka asnjë lloj, pra dhe më thënë për Ramën gjithë shqetësimi është Emiliano Nuhu, pse ka dezertuar nga detyra, thuhet se gjithë shteti u var nga dezertimi një personi nga detyra, dhe pse ai ka nxjerr, ku diun sekrete, ku diun si e trajton ai këtë çështje. Po të ishte shqetësim kaq i madh, shqetësim duhet ishte vendi i parë në botë për azil kërkuesit që kemi kaluar dhe Sirin. Shqetësim duhet ishte raporti i fundit që thot 400 mjek kanë ikur brenda 2 viteve të fundit dhe do ngelin pa mjek në zonat rurale, ëh. To janë shqetësim reale. Paradoksi është i tillë. Jo se u largua një paradoks është i tillë saqë këta promovojnë të madhe që ky ka dashur të kërkojë stream politik, prandaj ka bërë strehi azil. Prandaj ka bërë gjithë këtë. Më fal. Çfarë mesazhi i jep ti shoqërisë kur ti po thuaj që një oficer i lartë policie pas ka një nevojë kaq të dëshpëruar për të ikur nga ky vend, saqë provon një skenim kaq të madh, domethënë ato vetëm që mos jetojmë këtu. A kupton? Domethënë ky arrin thotë që kaq dram është ky vend, ato saqë po ikin policët e tij, pra oficerët e policisë, dhe po bën spektakël trillesh vetëm që të mos jetojnë më në vendin në qeverinë e Ramës. Mund të jetë po që jemi të parët sikurse e thash në botë për numrin e azil kërkuesve jemi. Sigurisht jemi dramë, ka njerëz që vërtet mund të tentojnë të bëjnë, domethënë jo deri në këtë pikë, po bëjnë gjithçka për të ikur. Ka njerëz që falsifikojnë, ku diun, gjaqe e hasmëria, domethënë vetëm për të bindur hetimet, organet hetimore nga krau tjetër që unë meritoj një azil politik. Çfarë s'po ndodh në këtë vend? Por nga ana tjetër një paradoks tjetër interesant është që zoti Balla thotë që zoti Nuhu e bën këtë sepse do t'i shpëtonte vettingut dhe do të mbeste pa punë, sepse ka një vëlla që është në burg. Ndërkohë që ministri i rendit në këtë vend ka një vëlla në burg, domethënë sipas dhe ka një vëlla që i shpëtoi burgut për kaq vite, fal të vllajt në krye të shtetit shqiptar. Dhe sot është në burg.
Dhe si mundet me këtë veting, tash i ti ja u shet shqiptarëve që ky polici keq ka vllajën burg dhe nuk meriton të jetë në strukturat e policisë dhe prandaj e bën gjithë këtë, ndërkohë që njeriu i parë i cili përgjigjet për rendet e sigurisë në këtë vend ka gjithashtu të vllajën burg dhe jo për gjëra shere banale siç e kishte ky, por për trafik lëndësh narkotike. Kjo është e tmerrshme, paradoksale dhe ironike gjithashtu. Sprer për këtë gjë. Por Ergës, dua dal tek një pretendim, fakti u prekët me drejt rastin Xhafaj dhe atë që majoranca tenton të tallet çështjen Babalia. Por historia tregon që pas atij denoncimi përfundoi duke rivuajtur dënimin apo duke vuajtur dënimin vllai ministrit, ndryshe do ishte i lirë. Sërish një tjetër publikim nga Basir Çollaku që e quajnë Babalia numër 2 dhe që djali i deputetit përfundon në burg. Ndërsa ish kryeministri sot ngrinte pretendimin që këta keqbërës, këta shkelës të ligjit, këta njerëz me problematika në të shkurën e tyre po i arreston opozita se po tjetë për majorancën nuk kanë ndërmend. Sigurisht, jo, nga ky perspektivë mund të them që ushtofshin sa më shumë till Babalia sepse vetëm kështu shteti vihet në përdorim dhe në farë mënyrë kështu arrin të kuptojmë se deri ku ka shkuar niveli i të keqes në këtë vend. Çështja është që këtu, domethënë, un ajo që vere në gjithë është që qeveria kujdeset nga fillimi deri në fund për çdo gjë në çdo rast në të gjitha skandalet që ka, kujdesen si të prodhoj retorik dhe të prodhoj makiazh për gjitha gjërat që dhe ironia, tallja, përqeshja janë mjetet, mekanizmat në vëmendje të cilave këto. Kjo po e them në këtë formë sepse mund të dalë nga një situatë, po them kryeministri, apo mund ta kalojë dhe të bëjë një batutë më shumë gjë për cilën shquhet, por kjo ka pasojat e veta apo jo? Duke mos u përballur me problemin dhe me fenomenin. Pasojat parë njëherë është që këtu i miri, pra heroi shpallet armik dhe armiku hero. Domethënë këtu u mbrojt dhe djali i se kur se mbrojtën do të më e shitën, domethënë e mbrojtën deri në momentin e fundit. Jo, emrin sa përdorën deri në fund, nuk e përdorën ndonjëherë. Madje sajuan dhe një intervistë, kjo është më e rënda dhe kjo tregon se deri ku ka shkuar tmerri në këtë vend që e morën viktimën, e nxorën edhe në media të jap një intervistë të sajuar, domethënë si për të mbrojtur agresorin e vet. Pra, të jap një intervistë kundër vetvetes, kundër fjalëve që ka deponuar, duke përgjinshtruar vetveten, vetëm për të mbrojtur agresorin. Domethënë kjo është tmerri deri ku shkon kjo. Dhe vetëm kur e panë që kjo nuk mban më ujë, atëherë e shitën të birin dhe atë nuk kanë shitur tamam, sepse ai akoma është ka një dën akuzën e ka, paktën me sa ka dalë deri tani, e ka vetëm për dhunin dhe për ndjekje të personit, ndërkohë që ai ka armbajtje pa leje aty brenda që nuk është përfshirë në ekip. Maksimumi 6 deri në 3 apo 5 vjet rrezikon, po minimumi është 6 muaj. Po, 6 muaj, shkon, kanë rritur tani shkon duket deri në 8 diçka e tillë armbajtje pa leje. Vjet. Dhe është tjetër gjë kur armën e përdon për të kanosur, për të dëmtuar etj etj, madje bëhet fjalë për një akuzë për dhunbim e cila gjithsesi duhet hetuar, sepse vetë në deponimet e viktimës në polici është lënë të kuptohet dhe kjo, domethënë që ka pasur edhe përdhunim aty brenda. Dhe të mos themi pastaj që aty bëhet fjalë që e ka marr vajzën nga rajoni policisë, ku diu 1000 shkelë etj. Domethënë vet personi që është shitur, pra që tashmë nuk e mbrojnë dot më, nuk i shtrohet e gjithë akuza në mënyrë të dur, por gjykohet për gjysmën të paktën të veprimtarisë kriminale që ai ka kryer. Në këtë vend, pra, themi që këtu është e tmerrshme dhe përdorimi të tilla mjete si të thënit Babale, ky është horr që po shkel ligje etj etj, në një mënyrë bëhet për të demotivuar çdo njeri i cili kërkon të denoncojë. Kryeministri sill ashpër ndaj zotit Nuhu, jo se ka frikë nga zoti Nuhu, por sill ashpër sepse kërkon të demotivoj Nuhu të tjerë që mund dalin më pas. Siç ishte në fillim zoti Zagani, po qoftë Babalia më vonë, po qoftë dhe zoti Nuhu. Që do duhet ndoshte kundër ta motivonte mundësisht. Pikërisht. Pra, ora, unë nuk e kam parë në konferencë kryeministin të shpreh asnjë fjalë të keqe për djalin e deputetit, që është kërcënuesi, pavarësisht se u shpreh me nota dhimbësurie gati patrimoniale. Pra, dhimbësurie me një reagim, unë shkrova me një reagim nonsens të parin, sepse në fjalinë e parë e niste duke thënë që solidarizohej me vajzën e dhunuar, pra pranonte që vajza ishte dhunuar, dhe në fjalinë e tretë thoshte ndaj djalit të deputetit,
policia ka bërë punën ashtu si që duhej bërë. Ka bërë, e ka lënë lirë. Si kush është puna që... Tani, nëse është dënuar, kush e dënoi? Dhe nëse dënuan si po bëri lirë, këtu ka një nonsens logjik. Gjithsesi. Pra, domethënë një dramaticitet për kujdese dhëmsurie ndaj vajzës, nga ana tjetër asnjë fjalë keqe ndaj djalit deputetit që është dënuesi dhe agresori, ndërkohë një batare terma fyes dhe kërcënues ndaj Emiliano Nukut, i cili në fund fare ka denoncuar ngjarjen dhe pa të cilin nuk do ishte sot në burg agresori, ndërkohë që viktima do ishte akoma në fundër në agresorit. Pra, ky njeri që i vjen kaq keq për viktimën, acarohet më shumë se çdo gjë me mbrojtësin e viktimës, ose qoftë me përdorë, qoftë ta ketë përdorur, dhe nuk shqetësohet për agresorin e vërtet. Kjo çështje është futur nga të katër anët, dhe do të thonë logjikisht nuk qëndron nga asnjë aspekt dhe tregon vetëm që këtu shteti është në këmbë i alarmuar për ta mbuluar çështjen, për ta errësuar atë dhe për të shpëtuar çdo mundet nga horrat e vërtetë që e kanë prodhuar gjithë këtë realitet ku ne jetojmë. Realiteti dhe përditshmëria është goxha e zymt. Në fakt kjo është për shkak të denoncimeve të opozitës, qasjes së medias për të kapur vetëm gjërat që nuk funksionojnë në këtë vend, apo realisht po qeveriset skandalin mas skandali dhe realiteti është i zymë për shkak se po qeveriset keq? Jo, unë besoj që realiteti është shumë herë më i zymë nga që ne shohim, sepse këtu mediat janë në dorën e kryeministit. Shumë herë më i zymë. Dhe më thonë, bje fjala, unë besoj që rasti si vajzën fjalë, raste ka plot në Shqipëri. Bi deputetësh, vlezër deputetësh, apo djem xhaxhallarësh e tjerë e tjerë, cilët kemi rastin e habilajve, cilët ushtronin horror në rajonet e policisë në Vlorë, domethënë. Dhe të gjitha këto nuk dalin sepse njerëzit kanë frikë të denoncojnë. Sepse dhe realisht ne e shohim, pra ngjarja në fjalë nuk tregon, domethënë, më shumë se sa problemi tek çfarë gjendje të bëjnë këta që kanë pushtet, është tek fakti se në çfarë terror janë ata, të cilët duhet të merren me këtë kategori të shoqërisë. Pra, vetë policia është e paaftë për të reaguar. Dhe fakti që askush aty nuk ka reaguar, pra njëri fsheh provat dhe iqet nga puna sot, pra bëhet kurban për të mbrojtur nderin e dëmtuar të policisë. Drejtori i policisë nuk ka reaguar, ndaj tij nuk ka sot një problem tjetër që nuk ka një ndjekje penale. Pra drejtori i rajonit nuk reagon, drejtori i përgjithshëm nuk reagon, as ministri i rendit. Pra këtu nuk reagon askush ndaj krimit. Ata mund të bëjnë gjithçka. Vetëm mjafton të mos dalë në publik, se në momentin që del në publik merr për masa të tjera. Dhe unë besoj që nëse këtu do kishte media të tjera, të cilët do ta vinin vërtet objektivin tek problemet e vërteta të këtij vendi, kjo qeveri s'do ishim sot në këtë qeveri, do kishte rënë që në vitin e parë të mandatit të saj. Se në këtë nivel inkriminimi, në këtë nivel skandalesh që ka kjo qeveri, tregon që këtu vetëm një kapje totale shteti mund ta mbajë në këmbë. Përndryshe ajo nuk, pra të kishte ndodhur kjo me qeverinë më parshme, edhe ka pasur skandale etj etj, domethënë ka pasur probleme sa duash, por të kishte qenë ky nivel, ajo do kish jo mandatin e dytë që s'do merr, do të kishte rënë ajo që në të parin. Kurse kjo vazhdon dieton, dhe kjo e bën më të frikshme situatën, sepse kjo qeveri nuk rrezohet nga zullumet e veta, se për shkak se sa më shumë i shton këto zullume, aq më shumë e kap shtetin për të mbajtur me thonjë, për ta mbajtur pushtetin e vet. Unë gjykoj që ka vetëm një mënyrë që njerëzit të denoncojnë dhe qytetarët të reagojnë, domethënë kjo është, themi, mënyra se si do vijnë protestat në gjykimin dhe në informacionin tënd apo nuk e di sepse unë nuk jam, nuk kam qenë organizator për protestë, jam ftuar në protestë. Ndoshta në këtë çështje nuk besoj që do ketë protestë tjetër, por varet edhe nga se si do shkojë hetimet, nëse ka skandale të mëtejshme, patjetër besoj që shoqëria civile do të reagojë dhe i takon pastaj qytetarëve që ta mbështesin protestën. Një protestë tjetër mbetur e hapur dhe të themi mbetet për të parë se cila do të jetë qasja e kryeministrit që deri tani shprehet i bindur se teatri duhet shëmbur, është pikërisht çështja e teatrit kombëtar. Do të jetë protesta e radhës ajo që do të vendos përball masivitetin e qytetarëve, përball një qeverie e cila qytetarët e din tani më prodhoi një ligj për të marrë një tokë publike dhe më pas për të ndërtuar dhe për të zhvendosur me mjeshtëri artistët nga aty tek një teatër i cili momentin që flasim është jo funksional sepse janë përplasur tre palë aktorësh me njëri tjetrin. Ajo protest do të vazhdoj deri në fund, ku fundi do të ketë dy zgjidhje, ose domethënë
qeveria do tërhiqet ose unë gjykoj që kjo qeveri do të bjerë, sepse në momentin që Rama do shkojë aty për të prishur teatrin, ne do të jemi aty dhe nuk do ta lejmë këtë. Qofse ai kush? Të gjithë protestuesit aty. Aty, shiko, gjatë gjithë verës, pllogarisim që njerëzit gjatë verës kanë qenë me pushime, kanë qenë kampionati botror, ka pasur shumë gjëra që ja shpërqendrojnë vëmendjen publikut në përgjithësi, por prapë njerëzit kanë qenë aty dhe kanë protestuar çdo ditë dhe në shesh ka pasur rregullisht themi mesarisht 200-300 vet. Dhe themi që jo të gjithë protestuesi janë po ata, domethënë ka njerëz që vërtet mund të qëndrojnë çdo ditë, po ka edhe njerëz që ikin e vin. Dhe nëse i mbledh, unë besoj që të paktën numri tek kryeministria ishim gati 5000 vet, themi tek kur ne protestuam tek presidenca. Unë besoj që ky numër do vi dhe ushtuar, sepse njerëzit gjithmonë më shumë arrin të kuptojnë që këtu bëhet fjalë për një afer të fllihur, një afer e cila është një tallje me qytetarët, pra ti hedhësh këtë lloj afere qytetarëve si një vepër madhore, siç e shet kryeministri. Në momentin që njerëzit do mblidhen aty dhe mund të ketë 5000 veta në mbrojtje të teatrit, po qoftë edhe 500 veta, nuk ka rëndësi sa janë. Në qoftë se policia do të guxojë të vendosë të vërë dorë mbi njerëz, cilët janë artistë, cilët janë intelektual, janë opinionist, janë sepse nuk bëhet fjalë për çdo lloj njeriu, domethënë përgjithsisht kjo protestë ka qenë protesta me nivelin më të lartë, themi, të formimit kulturor të njerëzve që kanë ardhur. Dhe në qoftë se kjo qeveri do guxojë të vendosë dorë mbi, themi, njerëzit më dashamirës ndaj kulturës në këtë vend, atëherë unë besoj që ai qeveri nuk bën gjë tjetër se i bën varrin vetvetes. Prandaj u thotë ka dy arsye dhe lat tek njëra që Edi Rama bie. Edi Rama bie, pra tjetra është që do të tërhiqet. Kjo është, më thënë, mundësia dytë që unë shoh. Unë besoj që ai nuk do të shkojë dot deri aty. Ai po e zvarrit këtë me idenë se ne do lodhemi, duke menduar që do vi një moment ta do lodhen dhe unë do ta prish. Prandaj sajon gjithmonë data të reja në gjithë këtë odise për të orvatjes tipër të prishur teatrin. Po bëhet gati në janar, bëhet një vit që u vjen filluar protestë. Por më se kur për të çështën. Por ne jemi më kokfort se kur themi, ndoshta lodhemi, po kjo lodhja na kthehet në kokfortësi më të madhe, kthehet në këmbgulje. Po çfarë shpeshherë njerëzit dhe atakohen atje, domethënë na gravojnë, reagojnë me forcë, sepse kjo ka krijuar mllëf. Dhe Edi Rama nuk e kupton që po prodhon mllëf tek njerëzit dhe mllëfi është gjë e keqe për çdo shoqëri dhe është e keqe mbi të gjitha për atë që është në pushtet. Rasti i Kuksit për shembull ishte tregues i një lloj valvule shkarkimi të mllëfit që qytetarët kanë mbledhur kundrejt kësaj qeverie. Dhe i humbri, sido që të jetë në këtë mes, i bie të jetë pushteti i cili ju prodhon këtë lloj helmesh qytetarëve të tij. Ergjës, unë falenderoj edhe që gjetët kohën pas protestës për të ardhur në studio. Me kënaqësi, faleminderit. Faleminderit, isha me sociologun Ergjës Mërtiri.